Lezha ka përkujtuar sot 70 vjetorin e çlirimit. I pranishëm në këtë ceremoni ishte edhe kryetari i kuvendit Ilir Meta, i cili vlerësoi luftën antifashiste nacional çlirimtare dhe kontributin e saj në çlirimin e vendit. Ne do të jemi krenarë sepse u çliruam vetë, nga partizanët dhe nga partizanët tanë, të cilët dhanë një kontribut të madh për poshtjen e bishës antifashiste, ashtu si kurse Shqipëria sot është në koalicionin e duhur, është antare NATO-s, dhe jetë një kontribut të rëndësishëm në luftën kundër terorizmit ndërkombëtar, një të keqe që kërcënon sigurinë dhe paqen në botë. Lufta antifashiste nacionale shqiptare nuk mund të identifikohet me asnjë individ të caktuar, si ti do të qoftë ai, sepse ai ishte një luftë mbar popullore. Ministri e Mbrojtjes Mimi Kodheli, e zgjedhur me votat e këtij qarku, u ndal veç të tjerash dhe në ngjarjen tragjike të Sëmartës, ku tre persona humbën jetën si pasojë e motit të keq. Nuk e shprehur mushëllime të sinqerta për familjarët e personave që humbën jetën. Jam këtu për t'ju siguruar se qeveria shqiptare dhe në veçanti forcat e armatosura të Republikës së Shqipërisë kanë qenë dhe do të jenë kurdoherë në gatishmëri për përballimin e situatave të emergjencës. Dhe shtabi i përgjithshëm i forcave të armatosura i kushton një vëmendje të veçantë bashkëpunimit civil ushtarak, marrëdhënieve me komunitetin, sensibilizimin dhe ndihmën ndaj popullsisë në përballimin e fatkeqësive natyrore. Dhe një falënderim i veçantë më lejoni ta ndaj me ju. I shkon vëllezërve tanë në Kosovë, që dje pas dite ishin të gatshëm për shkak